ministër të Cërrikut dhe që ndaj 100% faktin që është një model në fakt që kemi mundësin me numrin e madh dhe shtrirjen e madhe në pjesën rurale që kanë të gjitha bashkit është vërtet një model shumë i mirë e kemi iniciuar bashkë me ministrin dhe me gizin në Cërrik si një model të parë por besoj ka ardhur koha tashmë të kalojmë nga faza e projekteve pilot dhe janë tre të tilla që në fakt po funksionojnë shumë mirë dhe është riciklimi, është bashkia Himar, bashkia Saran, të cilat kanë dy projekte të tilla për ndarjen e letrës dhe të plastikës, të cilën në të njëjtën mënyrë riciklojnë dhe po e shesin, pra sjellin të ardhurë për bashkinë, përveç se ulin volumin e mbetjeve që në fund bashkia duhet i çojë në landfillin final, në cilin duhet edhe të paguaj. Pra ul kostot e menaxhimit mbetjeve dhe sjell të ardhurë dytësore. Pjesa që po bën bashkia Cërrik, që është në fakt trajtimi i mbetjeve të gjelbërta dhe kafe, që vjen nga territori i rural, duke u rikthyer një traditë që në fakt e kanë pasur gjithë buqit dikur. Gjithë pjesën e mbetjeve të gjelbërta nuk e hidhnin, e ripunonin, e kompostonin, por e bënin këtë në mënyrë tradicionale. Ajo që bën bashkia Cërrik tashmë me këtë projekt është ngritja në sistem e kësaj gjëje, krijimi një stacioni kompostimi. Dhe duke kaluar tashmë në për të dyja këto projekte që funksionojnë shumë mirë dhe në bashkinë Himar dhe në bashkinë Saran dhe kjo e kompostimit në Cërrik, do kalojmë në vitin tjetër në fakt në replikimin, në shtrirjen e stacioneve të kompostimit në shumë bashki, në mbi 10 prej tyre. Unë jo më larg se dje ka marrë një kërkesë nga bashkia Skrapar për të ndërtuar një stacion tjetër të tillë në bashkinë Skrapar, dhe meqense jemi të gjithë këtu, me kryeministrin po organizojmë një konferencë me të gjithë bashkitë në datë 23 shtator për të kaluar pikërisht në shpërndarjen e këtyre modeleve për të parë performancën e të gjitha bashkive në sistemin e menaxhimit të mbetjeve në mënyrë të integruar nga koshi deri në pikën fundore, sepse tashmë vetëm dy qarqe, tre tamam, po dy qarqe, siç është qarku i Kuksit dhe qarku i Gjirokastër. Ishim drejt për drejt me këtë